Amerikanët nderojnë me një funeral shtetëror presidentin e 41 të Shteteve të Bashkuara George Herbert Walker Bush. Sekretari i përgjithshëm i NATO Stoltenberg paralajmëron Kosovën se do të përballet me pasoja serioze nëse vazhdon me transformimin e forcës së sigurisë në ushtri. Prokurori posaçëm amerikan Mueller i rekomandon gjykatës që ish këshilltari për sigurinë kombëtare i presidentit Michael Flynn të mos dënohet me burg për shkak të ndihmës së konsiderueshme lidhur me hetimet për ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhje. Me mbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Sot Shtetet e Bashkuara mbajnë zi duke nderuar me një funeral shtetëror një nga udhëheqësit më të rëndësishëm të vendit, presidentin e 41 amerikan George Herbert Walker Bush. Do të keni mundësinë të ndiqni dhe intervistat me ish kongresmenin Joe DiGuardi, njëkohësisht kryetari i lidhjes qytetare shqiptaro-amerikane, i cili ndër të tjera kujton një takim të vitit 88 me ish presidentin George Herbert Walker Bush, kur ai shkoi të bëj fushat për të në New York. Edhe biznesmeni, aktivisti i komunitetit shqiptaro-amerikan në New York, Harry Baraktari, ndan gjithashtu kujtimet e tij për ish presidentin e ndjer, George Herbert Walker Bush, në një bisedë me Zërin e Amerikës. Na ndiqni për më shumë detaje. Shtetet e Bashkuara po I japin lamtumirën sot ish presidentit George Herbert Walker Bush në një funeral shtetëror që po mbahet në Washington me pjesëmarrjen e figurave më të larta të politikës amerikane së bashku me udhëheqës aktual e të mëparshëm nga gjithë bota. Turma njerëzish u mblodhen që herët në mëngjes përgjatë rrugës, ku kaloi autokolona që dorëzoi arkivolin e mbështjell me flamurin amerikan të ish presidentit George Herbert Walker Bush nga holli qendror I Kongresit Amerikan në katedralen kombëtare. Në ceremoni morën pjesë më shumë se 3400 të ftuar, mes tyre ish presidentet amerikan Jimmy Carter, Bill Clinton e Barack Obama, të cilët ju bashkuan presidentit Donald Trump gjatë shërbimeve të varrimit të George Herbert Walker Bush në katedralen kombëtare të Washingtonit, ku eulogjia u mbajt nga George W. Bush, djali I presidentit të ndjer dhe presidenti I 43 amerikan. Në funeralin shtetëror është parashikuar të flasin dhe ish kryeministri kanadez Brian Mulroy, ish senatori amerikan Ellen Simpson dhe historiani John Matcham, biograf I presidentit Bush. Pas funeralit, arkivoli ish presidentit Bush do të dërgohet në bazën ajrore Andrew dhe prej andej në Houston të Texasit për shërbesën e dytë dhe të fundit, të enjten. Ai do të varoset pranë bashkëshortes së tij Barbara, e cila vdiq në muajin prill, dhe vajzës së tyre Robin, e cila vdiq në vitin 1953 nga leuqemia kur ishte vetëm 3 vjeç. Ndërkohë, me mira vizitor amerikan e të thjesht dhe udhëheqës të vendit I bën homazhe presidentit të 41 amerikan, trupi I të cilit qëndroi në hollin e Kapitolit nga e hëna në mbrëmje deri sot në mëngjes. Para funerali shtetëror në katedralen kombëtare të Washingtonit të mërkurën, trupi I presidentit George Herbert Walker Bush u mbajt për homazhe në hollin e Kapitolit. Vizitorët e shumë qëndruan në radhë të gjata për t'i bërë nderimet e fundit ish udhëheqësit amerikan, që e kanë karakterizuar si një njeri të qetë, por njëkohësisht me karakter të fortë dhe të guximshëm. Në mesin e tyre ishte një teksan, I cili komentoi për Zërin e Amerikës. Well, I'm from Texas and Jam nga Teksasi, edhe presidenti ishte nga Teksasi, një njeri shumë I respektuar, ka bërë gjëra shumë të mira për vendin, thot ai. Një vizitor nga Chicago thot se media nuk u soll mirë me të kur ishte president. We missed the guy. Do të na mungoj ky njeri për civilizimin e tij. Tani shtypi po thot ishte njeri I shkëlqyer, por jo kur ai ishte president. Në atë kohë nuk u treguaj drejt me të. Ky vizitor nga shteti perëndimor I Mainit ka qenë ushtarak, tani është në pension. Ai është një heroj luftës, një president I shkëlqyer. Unë kam shërbyer në administratën e të birit, prandaj ndihem mirë që ndodhem këtu. Një vizitor nga Marylandi thot se ka qenë nxënës në shkollën e mesme kur zoti Bush ishte president. Bush ishte njëri prej presidentëve të fundit të moderuar republikan, thot ai. Mira njerëz bën homazhe këto ditë në rotundën e Kapitolit. Në mesin e tyre pati politikan dhe heronj të luftës, sikurse presidenti Bush.
Senatori Bob Dole erdhi me karrige me rrota për të nderuar ish rivalin e tij në garën për të emëruarin presidencial të Partisë Republikane. Për t'i dhënë lamtumirën ish presidentit kishin sjellë edhe qenin e tij Sally. Presidenti Donald Trump dhe zonja e parë Melania bën homazhe për zotin Bush të hënën në mbrëmje. Zoti Trump merr pjesë gjithashtu në shërbesën te katedralja kombëtare. Ish kongresmeni Joe DeGuardi, i cili është kryetari i lidhjes qytetarëve shqiptaro-amerikane, thotë se ka mjaft kujtime nga presidenti 41 amerikan. Ai e ka takuar të shumë herë, por kujton sidomos një takim të vitit 1988 kur ish presidenti George Herbert Walker Bush shkoi të bëj fushat për të në New York. Në atë kohë, zoti DeGuardi kandidonte për dhomën e përfaqësuesve. Ai ndau me Zërin e Amerikës disa nga këto kujtime. So he came in a week before my election and the plane landed. Ai erdhi një javë para zgjedhjes sime. Avioni i tij u ul në aeroportin e qarkut Westchester. Kishin ardhur të gjithë udhëheqësit republikanë të qarkut, të cilët më vonë të ulesha pranë tij. Ishte për të habitur se sa mirë foli për mua, edhe pse isha takuar vetëm një herë me të në shtëpinë e bardhë, ku ne kishim bërë fotografi që do t'i përdornim gjatë fushatës. And then he wants me to get up and speak. And if you look at Pastaj ai më kërkoi mua që të ngrihesha e të flisja. Pra do të flisja në praninë e një nën-presidenti amerikan, në podiumin me emblemën e nën-presidentit. Ai ishte gentleman dhe donte që të tjerët të ndiheshin sikur ta kishin shokun e tyre, sikur të ishin të barabartë me të. Dhe këtë e dëgjon nga shumë njerëz, të cilët e kujtojnë si dikë që ishte së pari një shërbëtor publik. Edhe pasi u zgjodh në postin më të lartë, ai kur nuk fliste për rolin e tij si president, por fliste se si mund të zgjidheshin problemet e mëdha, si mund të ndihmoheshin njerëzit. Ai kur nuk e përmendte atë që kishte arritur në karrierën publike, gjë që ishte mahnitse sepse kishte qenë kongresmen, drejtor i CIA-s, i dërguar diplomatik në Kinë, pastaj nën-president, pra ishte një njeri i rrallë. Ishte i lindur për të qenë president i Shteteve të Bashkuara. Prandaj e quaj për nder që e kam njohur dhe faktin që erdhi 3 herë të më ndihmonte në fushat. Kjo fotografi me nënën dhe baban tim është bërë gjatë kohës që erdhi të më ndihmonte kur unë garoja për herë të dytë. And it was George H.W. Bush. Ishte George Herbert Walker Bush, i cili bëri paralajmërimin e Krishtlindjeve në dhjetor 1992, duke i shkruar një letër presidentit të atëhershëm Slobodan Milošević, ku thoshte: "Nëse e shkallëzoni më tej situatën, do të shihni se ne do të ndryhym." Por edhe përpara kësaj, në vitin 1988, në tetor ose nëntor të atij viti, unë i kërkova nëse mund të bënte diçka pas gjithë atyre gjërave që po ndodhin me shqiptarët në ish Jugosllavi, sidomos në Kosovë. I kërkova nëse mund të shkruante një letër të shkurtër për të dhënë zemër shqiptarëve. I dhash disa sugjerime për t'i treguar se cili ishte problemi. Ai si duket u këshillua me sekretarin e tij të shtetit dhe më dërgoi një letër të shkruar bukur. Atyre i thoshte se shqiptarët janë një popull trim dhe fisnik, pikërisht këto fjalë përdori. Ishte diçka e mrekullueshme. Më kujtohet kur ja shpërndava këtë letër komuniteteve shqiptare. Pikërisht një vit më vonë, Serbia ndërhyri në Kosovë, prandaj ajo letër pati shumë rëndësi për të dhënë shqiptarëve shpresë. And former Congressman Joe DeGuardi, I'm especially glad Joe's with us here today. Well, I started out supporting George W. Bush right away. Unë mbështeta qysh në fillim kandidaturën e të birit të tij, George W. Bush. Ne organizuam një pritje për Bushin e ri në Hotel Sheraton të New Yorkut dhe unë sigurisht i përmenda atë që kishte bërë Jati për shqiptarët, sidomos në Kosovë. Ka rëndësi të kujtojmë se ai ishte njeriu të cilit ne i dorëzuam një peticion me 1 milion nënshkrime nga Kosova. Miku im, kongresmeni Henry Hyde, i dorëzoi nënshkrimet në shtëpinë e bardhë. Unë besoj se ishin ato nënshkrime që sollën një kthes, duke e bërë presidentin George W. Bush të kuptonte se ai duhet ishte i pari që do të njihte pavarësinë e Kosovës më 17 shkurt 2008. Pra ne kemi një trashëgimi të pasur me familjen Bush, jo vetëm me presidentin George Herbert Walker Bush, por edhe me të birin George W. Bush. Dhe unë jam krenar që shërbeva si një lloj ure nga njëri tek tjetri.
Biznesmeni dhe aktivisti i komunitetit shqiptaro-amerikan në New York, Harry Bayraktari, ndan gjithashtu kujtimet e tij për ish-presidentin e ndjer George Herbert Walker Bush në një bisedë me Zërin e Amerikës. Na ndih veten një humje të madhe këtu, si komuniteti jonë, por edhe amerikanët, edhe shqiptarët, për një mik të shqiptarëve, si i kanë ndihmu shqiptarët, edhe Shqipërinë, edhe Kosovën në kohën e tina kur ka qenë ai president, edhe është një humbje e madhe dhe e ndihmë një humbje të Amerikës, një burr të mirë, një burr shtetit, e një president shumë të mirë. Po patëm fat të takojmë presidentin Bush në vitin 1990 në Staten Island të New Yorkit, ku aty ishim shkuar për të ndihmuar Congresswoman Susan Molinari, një mike e shqiptarëve, edhe patëm mundësinë ku të bisedojmë shkurtimisht me ta për çështjen e Kosovës edhe për çështjen shqiptare. E informuam se na si shqiptar amerikan kena shumë vështirësi se çka po ndodh në vendin tonë. Edhe kështu na informuam për terrorin edhe punë si ndashin popullit Kosovës në atë kohë. Ajo ishte një punë si komuniteti jonë ku vepronte për bashkëpunim me presidentin Bush. Në atë kohë senatori Dole intervenoi me ndihmën e Jim James edhe shumë tjerë njerëz, sikur unë edhe tjerë njerëz. Unë mendoj se senatori Dole ka pas shumë ndikim të madh të presidenti Bush, po mendoj prapë edhe vujtjet edhe sakrificat edhe popullin e Kosovë, punën e tyne, sakrificën e tyne, gjitha janë bë bashkë për të ardhën për presidenti për të vu vinë e kuqe kundrej Slobodan Miloševićit në atë kohë. Presidenti Bush e ka një histori shumë të mirë, ai dhe familja tina, sikur e dim Bushi II, djali tina, George W. Bush, në ndihmoi edhe e përkrahi pavarësinë e Kosovës. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, paralajmëroi sot Kosovën për pasoja serioze nëse vazhdon me transformimin e forcës sigurisë së saj në ushtri. Ai bëri këto komente pas paralajmërimeve se Parlamenti i Kosovës pritet të miratojë në 14 dhjetor ndryshimet ligjore që i hapin rrugën ndryshimit të mandatit forcës sigurisë dhe shndrimit të saj në ushtri të Kosovës. Paralajmërimi i votimit në 14 dhjetor ka nxitur dhe reagimin e zëmruar të Beogradit, zyrtarët të cilit thanë se përdorimi i forcës është një nga mundësitë nëse Kosova vazhdon me formimin e ushtrisë së saj. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha të mërkurën se Kosova do të përballet me pasoja serioze nëse vazhdon me transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtritë të saj. Ai bëri këtë komente në përmbyllje të takimit të ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s, ku është diskutuar edhe për gjendjen në Ballkanin Perëndimor. Parlamenti i Kosovës pritet të miratojë më 14 dhjetor ndryshimet ligjore që i hapin rrugë ndryshimit të mandatit të forcës së sigurisë dhe shndrimit të saj në ushtri të Kosovës. We discussed Kosovo's intention to move ahead with the transformation of the Kosovo Security Force into... Ne diskutuam për qëllimin e Kosovës për të ecur përpara me transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Një veprim i tillë është në kohë të papërshtatshme dhe është në kundërshtim me këshillat e shumë aleatëve të NATO-s dhe mund të ketë pasoja serioze për integrimin e arshëm euroatlantik të Kosovës, tha zoti Stoltenberg, duke nënvizuar se për pasojat duhet të vendosë Këshilli i Aleancës Veriatlantike. Më 18 tetor, Parlamenti i Kosovës miratoi në parim projekt ligjet për zgjerimin e përgjegjësive të forcës së sigurisë, duke shmangur ndryshimet kushtetuese për shndrimin e saj në ushtri të Kosovës, ndryshimet që u pamundsuan për shkak të kundërshtimit të Beogradit dhe deputetëve serb. Paralajmërimi i votimit më dhjetor ka nxitur reagimin e zemëruar të Beogradit, zyrtarët e të cilët thonë se formimi i ushtrisë së Kosovës mund të rrezikojë paqen dhe qëndrueshmërinë dhe mund të çojë në pasoja tragjike. Kryeministre e Serbisë Ana Brnabić tha të mërkurën në Beograd se përdorimi i forcës është një nga mundësitë në tryezë nëse Kosova vazhdon me formimin e ushtrisë së saj. Ja se nadam još jednom da nikada nećemo morati to da upotrebimo.
Shpresoj që kur nuk do të duhet ta përdorim forcën ushtarake, por fatkeqësisht tani mendoj se kjo është një nga opsionet në tryezë. Nuk mund të qëndrojmë ma një anë dhe të shikojmë në heshtje, ndërkohë që dikush po kryen pastrime të reja etnike. Nuk do të shohim një stuhi të re, pavarësisht nga thirrjet e kryeministit shqiptar Edi Rama për këto veprime, tha ajo, por pas sqaruar se për çfarë komentesh të kryeministit Rama bëhet fjalë. Zyrtarët serb kanë ngritur shqetësimin që autoritetet e Prishtinës do të përdorin ushtrinë e ardhshme kundër qytetarëve serb në Kosovë. Por kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, tha të mërkurën se krijimi i ushtrisë nuk po bëhet për të shqetësuar banorët serb në veri të Kosovës, por për të ndihmuar forcat e NATO-s në luftrat aktuale. Siguroj që mas pari ne ushtrinë nuk e kemi për veriun e Kosovës, kjo është një ranë e kullume. Ne ushtrinë e kemi për Afganistan, për Irak, me ndihmu NATO-s, po s'kemi plane për veri. Kjo është një drejtë legjitime, i ftoj shep me shërbyne në ushtrinë e Kosovës, në FSK, po do të quhet FSK dhe matutje, është një plan për destabilizim, është veriut, është një zonë tjetër. Ju thash ma herët kolegut nën kryetar, Kosova shtëpia gjithë neve, edhe banorët serb veri janë shtëpitë e tyre, edhe ata në jug, edhe ne kudo që jem, pra nuk ka asnjë qëllim Kosova me në asnjë mënyrë me i shqetësu banorët serb. Marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Serbisë u tensionua në kohën e fundit pasi që qeveria e Kosovës vendosi tarifa prej 100% ndaj mallrave serbe, si kundërpërgjigje ndaj fushatës së saj kundër shtetësisë së Kosovës. Sekretari i NATO-s tha të mërkurën se masat e vendosura nga Prishtina kanë krijuar ndarje të reja dhe po i vështirësojnë bisedimet ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Duke i cilësuar bisedimet si rrugën e vetme për paqe të qëndrueshme në rajon, ai bëri thirrje që të dyja palët të tregojnë vetëpërmbajtje të veprimet dhe deklarimet provokuese. Vitin e ardhshëm mbushën 20 vjet nga ndërhyrja e NATO-s për të dhënë fund mizorive të forcave serbe në Kosovë. 9 vjet pas asaj ndërhyrje, Kosova shpalli pavarësinë e saj, e cila vazhdon të kundërshtohet nga Serbia, e cila është përfshirë në proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve si kusht për integrimin në Bashkimin Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë. Komisioni i Venecias vlerëson se propozimi për verifikimin e politikanëve dhe lidhjeve të tyre me krimin nuk ka qartësi ligjore dhe siguri juridike, si për rastet që çojnë në pamundësinë për të zgjedhur dhe humbjen e mandatit, ashtu dhe për mekanizmin e zbatimit. Komisioni, ekspertët të cilët ishin pak javë më parë në Tiranë, ka hartuar vlerësimin e tij paraprak ndaj propozimit të bërë nga opozita, e cila e ka konsideruar një ndërhyrje të tillë si të domosdoshme për të ndërprerë lidhjet e qeveritarëve me krimin. Sipas ekspertëve të Venecias, është e paqartë se si do të organizohet procedura e verifikimit dhe kush do ta kryejë këtë verifikim. Për më tepër, sipas komisionit, nuk janë propozuar masa mbrojtëse për të shmangur rrezikun që ai të mund të përdoret në një mënyrë të politizuar ose në mënyrë arbitrare. Ekspertët vërejnë se paqartësitë në tekstin e propozuar e bëjnë pamundur që Komisioni i Venecias të gjykojë nëse propozimi mund të konsiderohet një përgjigje proporcionale ndaj asaj që padyshim është një problem real në Shqipëri, thuhet në dokument. Komisioni shton se duke patur parasysh nenet ekzistuese të kushtetutës shqiptare dhe legjislacionet në fuqi, në veçanti ligjin e dekriminalizimit dhe mekanizmave të tjerë demokratik në dispozicion, vlera e amendamenteve të propozuara kushtetuese mund vjet sipas tyre në pikpyetje. Vendimi përfundimtar pritet të merret pas 10 ditësh gjatë një seance ku do të jenë të pranishëm edhe përfaqësues të shumicës dhe opozitës shqiptare. Shojmë të tjera zhvillime, gjykata e apelit në Shkodër në një vendim të saj la në fuqi vendimin e gjykatës të Ropojës për pushimin e procedimit penal për falsifikim të dokumentave që shoqërojnë lejet e ndërtimit për hecet në luginën e Valbonës, ka me arsyetimin e kalimit të afatet ligjor. Prej më se 3 vitesh, banorët e luginës Valbonës po protestojnë kundër ndërtimit heceve në brendësi të parkut kombëtar të luginës Valbonës. Edhe pas vendimit të fundit të gjykatës së apelit në Shkodër, ata shprehen të vendosur për të vazhduar përpjekjet e tyre në mbrojtje të luginës. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Plumsulo na sjell më shumë hollësi. Banorët e luginës së Valbonës së bashku me shoqatën Toka po vazhdojnë prej më shumë se 3 vitesh përpjekjet për të ndaluar ndërtimin e heceve në brendësi të parkut kombëtar të Valbonës, pjesë e Alpeve shqiptare. Por as protesta dhe as kallëzimet penale të banorëve nuk kanë zbehur ritmet e punimeve.
Kryetari i gjykatës së apelit në Shkodër Fuad Vjerdha tha sot se kjo gjykatë ka vendosur të lërë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë të Tropojës për pushimin e procedimit penal të nisur mbi kallëzimin e disa banorëve të Valbonës, të cilët kanë paraqitur informacion për falsifikimin e procesverbalit të konsultimit të kompanisë ndërtuese me komunitetin, pasi disa prej nënshkruesve në datën e përpilimit të procesverbalit kanë qenë të vdekur. Nga të dhënat e kësaj dosje si kena këtu, rezulton që ai dokument është përdor pastaj për të marrë lejen, për mu pajis me leje, vazhdojnë punimet atje mbi bazën e këtij dokumenti të falsifikuar. Me gjithë vendimin e gjykatës së apelit të Shkodrës, çështja do të vazhdojë të gjykohet edhe në gjykatën e Tiranës. Çështja nuk është pushuar përfundimisht, është pushuar vetëm për njenin në nenin që ata të jashtë falsifikimin, ndërsa për përdorimin e dokumentit të falsifikuar, çështja vazhdon në Tiranë dhe nuk besoj se nuk ka për të mëllë. Përfaqësuesit e banorëve të luginës së Valbonës që kanë ndjekur ecurinë e procesit në gjykatën e apelit në Shkodër, shprehen se tashmë është dëshmuar falsifikimi i dokumenteve që kanë mundësuar fillimin e punimeve për ndërtimin e heceve në Valbon. U marrë një vendim pra la në fuqi vendimin e gjykatës Trethi Tropoj, ku dihet shumë mirë se janë marrë ato firma, pra në çfarë mënyrë janë marrë në mënyrë krejt po legjshme. Do me thonë, unë gjyshin jam ka vdek në vitin 2010 edhe firma e tij ekziston në vitin 2013. Banorët e luginës së Valbonës shprehen të vendosur për të vazhduar përpjekjet ligjore për pezullimin e punimeve për ndërtimin e heceve në Valbon, megjithëse kjo tashmë duket si diçka e pamundur, pasi kanë përfunduar rreth 60% e punimeve. Si banorë të parkut Valbona, kusht kryesor është heqja e heceve. Këtë lloj diskriminimi që u kanë bërë banorëve nuk shifet me asnjë vend botës, edhe nuk besoj që jena dorëzu akoma, këtë do ta tregojmë shumë shpejt. Për ndërtimin e heceve në luginë e Valbonës, një nga pasuritë më të mëdha të natyrës shqiptare, kanë lënë miratimin e tyre si qeveria e Partisë Demokratike, ashtu dhe ajo e Partisë Socialiste, duke kontribuar të dyja në dëmtimin e kësaj pasurie të natyrës, por edhe të turizmit malor. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Apullum Sulo. Në Shtetet e Bashkuara, prokurori i posaçëm Robert Mueller i rekomandoi gjykatës që Michael Flynn të mos dënohet me burg, duke përmendur ndihmën e konsiderueshme të ish-këshilltarit të sigurisë kombëtare në hetim mbi ndërhyrjet ruse në zgjedhjet presidenciale të 2016 në Shtetet e Bashkuara. Michael Flynn ka pranuar fajësinë për akuzat se ka gënjur FBI-n rreth bisedave të tij me ambasadorin rus në Shtetet e Bashkuara, Sergej Kistiak. Ai gjithashtu ka bërë një seri deklaratash të rreme në lidhje me punën e tij lobuese për Turqinë. Gjatë një paraqitje në një gjykatë federale të martën mbrëma, prokurori i posaçëm Mueller tha se zoti Flynn ka dhënë informacion të dorës së parë mbi përmbajtjen dhe kontekstin e shkëmbimeve midis ekipit të tranzicionit të zotit Trump dhe zyrtarëve të qeverisë ruse. Informacioni ishte ofruar gjatë 19 intervistave që prokurorët kanë zhvilluar me zotin Flynn dhe përfshin dokumente dhe komunikime të tjera. Dosja që prokurori Mueller i ka dorëzuar gjykatës citon ndihmën e konsiderueshme të zotit Flynn në disa hetime që ende po vazhdojnë, karakterin e tij dhe karrierën e gjatë ushtarake për rekomandimin që zoti Flynn të mos kaloj asnjë ditë në burg. Këtë javë, ndërkohë që po largohej nga një gjykate e Washingtonit, Michael Flynn u prit nga disa protestues që bënin thirrje për burgosjen e tij. Burgoseni këtë kriminal të dënuar, thërrisin protestuesit. Rekomandimi i prokurorit Mueller brenda 13 diteve do të dërgohet tek gjykatësi federal që po mbikëqyr dënimin e zotit Flynn. Ai mund të dënohet me nga 0 deri në 6 muaj burg kur të paraqitet para gjykatës në Washington. Michael Flynn ishte këshilltar i sigurisë kombëtare në Shtëpinë e Bardhë për më pak se një muaj para se presidenti Trump ta shkarkonte atë për shkak se ai e kishte gënjur nën presidentin Pence dhe zyrtarë të tjerë në lidhje me kontaktet e tij me ambasadorin rus. Presidenti Trump e ka quajtur hetimin një gjueti shtrikash dhe ka mohuar akuzat për koordinim mes fushatës së tij dhe zyrtarëve rus për të siguruar fitore në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016.
Presidenti Putin ka kërcënuar se do të tërhiqet nga traktati për eliminimin e raketave me rrezet mesme veprimi, një pakt historik i nënshkruar në fund të luftës së ftohtë mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik. Paralajmërimi rus pëson akuzat e sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo se Rusia e ka shkelur traktatin dhe se Washingtoni i jep Moskës 60 ditë afat për të dëshmuar se zbaton kushtet e specifikuara, përndryshe Amerika do ta braktisë paktin. Presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi Shtetet e Bashkuara se nëse tërhiqen nga traktati INF për eliminimin e raketave me rrezet mesme veprimi dhe nëse fillojnë të prodhojnë raketat e ndaluara bërthamore, Rusia do të përgjigjet me të njëjtën monedhë. Është e qartë dhe e din të gjithë se deklarata e sekretarit Pompeo është e vonuar. Pala amerikane kishte thënë që më parë se donin ta braktisnin traktatin dhe më pas filluan të kërkojnë një justifikim për këtë hap. I vetmi justifikim që nxorën ishte se ne rusët po e shkelnim traktatin dhe si zakonisht nuk mbështesin pretendimin e tyre me prova. Deklaratat e udhëheqësit rus për agjencitë ruse të lajmeve pasojnë komentet e sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo dje në Bruksel në takimin e ministrave të jashtëm të NATO-s. Shtetet e Bashkuara deklarojnë sot se e kanë kapur Rusinë në shkelje të traktatit dhe në përgjigje të kësaj situate do të pezullojmë detyrimet tona duke filluar pas 60 ditësh, nëse Rusia nuk fillon të përmbush plotësisht dhe në mënyrë të verifikueshme kushtet e traktatit. Ne I marrim këto hapa për një numër arsyesh. Së pari, veprimet e Rusisë minojnë rënd sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, si dhe të aleatëve dhe partnerëve tanë. Shtetet e Bashkuara u kanë paraqitur aleatëve në NATO prova të grumbulluara nga shërbimet e zbulimit që tregojnë se raketat e reja ruse tok-tok mund t'i japin mundësi Moskës të ndërmarrë një sulm bërthamor në Evropë. Rusia mohon të ketë shkelur paktin e rëndësishëm bërthamor. Po dje në Bruksel, zoti Pompeo tha para një audience skeptike evropiane se sistemi I krijuar pas luftës së dytë botërore na zhgënjeu, si ne edhe ju. Ai përmendi në kritikat e tij ndër të tjera Kombet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Kur shkelen traktatet, dhunuesit duhen vënë para përgjegjësisë. Traktatet duhen rishikuar ose braktisur. Fjalët duhet kenë domethënie. Prandaj administrata jon ose do të braktisë në mënyrë legjitime, ose do të rinegociojnë traktate të vjetruara apo të dëmshme tregtare, si dhe marrëveshje të tjera ndërkombëtare që nuk I shërbejnë interesit ton kombëtar apo interesave të aleatëve tanë. I pyetur për reagimet e tij ndaj kapjes së 3 anijeve ukrainase nga Rusia në detin Azov, sekretari Pompeo tha se ekziston konsensus I plot se veprimet ruse janë të palishme. Presidenti Donald Trump përmendi incidentin në detin Azov si arsye për anulimin e takimit që kishte planifikuar të zhvillonte me presidentin Putin javën e kaluar në Argjentinë. Mesazhet kontradiktore nga Shtëpia e Bardhë lidhur me një përparim të mundshëm në mosmarrëveshje tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës lidhur me një heshtje relative nga ana e Pekinit I kanë lënë shumë ligjvënës amerikanë të pasigurt se ku saktësisht qëndrojnë këto marrëdhënie mes dy gjigantëve ekonomik. Për ditë të tëra, presidenti Donald Trump ka ngritur lart marrëveshjet që ai tha se arriti me homologun kinez Xi Jinping në takimin e nivelit të lartë të 20-shës në Argjentinë, që nga shtyrja prej 90 ditësh për shtimin e tarifave reciproke të eksporteve tek një angazhim kinez për të blerë prodhime bujqësore amerikane e deri tek një paksim taksash kineze ndaj automjeteve amerikane. Senatori nga Virginia Mark Warner tha se nuk do të habitej nëse zoti Trump të ishte duke I sajuar ato që thoshte thjesht për të gjeneruar të paktën një ditë me lajme pozitive për të. Kryekëshilltari ekonomik e presidentit Trump, Larry Kudlow, e mbështet pretendimin e presidentit për një marrëdhënie të mirë me presidentin Xi, por ai shton se përgatitjet janë bërë për marrëveshjen tregtare mes Kinës dhe Shteteve të Bashkuara. Nuk dua t'ju shkurajoj, por Kina I diskutoi këto tema me Shtetet e Bashkuara shumë herë gjatë viteve dhe rezultatet nuk kanë qenë shumë pozitive. Këtë radhë, siç e thash, kam shpresa se po bëjmë shumë më tepër se ç'është bërë ndonjëherë më parë. Ata po bashkëpunojnë më shumë se kurrë ndonjëherë më parë. Zyrtarët kinez nuk kanë konfirmuar detaje për ndonjë përparim lidhur me tregtinë dhe nuk kanë bërë deri tani komente publike. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.